Nga ana tjetër, po? Duhet të them që Edi Rama filloi fushatën nga New Yorku me dy sfida të mëdha, të cilën ai e konsideron si një sukses në raport me gjithë partitë e tjera politike. Cilat janë? Edi Rama mbajti premtimin dhe realizoi votën e emigrantëve duke i marrë diasporën Sali Berishës, i cili nuk realizoi dhe mashtroi për 20 vite të drejtën e votës për emigrant. Me të mirat apo me të këqijat, socialistët arritën të njohin votën e 2 milion shqiptarëve që jetojnë dhe punojnë jashtë Shqipërisë. Partia Demokratike gjatë 16 viteve që ka qenë në pushtet e ka premtuar dhe nuk e ka realizuar. Madje, nga ana tjetër, ai shkon pikërisht në New York, ku ka qenë gjithmonë bastioni i demokratëve, ku atje ka qenë gjithë organizatat antikomuniste, ku atje kanë qenë gjithë shoqatat e djatha, pra, atje ku është organizata Vatra dhe shumë tjera, dhe pikërisht aty, në Vatrën e bastionit ku ka pasur Berisha, pikërisht atje fillon fushatën për votën e diasporës, dhe mos harrojmë që kjo nuk është e rastësishme, pra sepse ky është një proces të cilën ai pasi i ka marrë në zgjedhjet lokale Tropojën, i ka marrë Kuksin, i ka marrë Shkodrën, i ka marrë Kamzën dhe Bathorën, pra i ka marrë gjithë veriun e Shqipërisë. E përmendi dhe sot Shkodrën, jo qëllimisht besoj. Ai të gjitha i ka përmendur sot qëllimisht. Dhe nuk janë të rastit që 10 pyetje janë drejtuar nga demokrat, po. Ish demokrat, ish themelus të PD-s dhe emigrant me origjinë nga Veriu, nga Shkodra, nga Tropoja, nga Malësia Madhe, nga Dukagjini, nga Lezhë. E vërtetë e bura rasti që 90% e tyre ishin verior. Pra Rama i mori bastionin e fundit Sali Berishës, që ishte diaspora, që ishin emigrantët. Shpresa e fundit që ishte për rotacion politik për Berishën apo për Metën, edhe ajo ka rënë dhe tashmë unë mendoj që Rama me një gur ka tentuar të vrasë tre zogj. Do e çoj Partinë Demokratike drejt një procesi në parlament që të mos e votoj paketën teknike ligjore për dokumentacionin e votës e emigrantëve. Këtu do jemi dhe do provohet parashikimi im që demokratët duke parë që diaspora po shkon drejt një vote tërësisht socialiste dhe të majtë, demokratët do hezitojnë dhe do bëhen penges për të mos e lejuar që në 2025-ën emigrantët votojnë, sepse do i rritet dhe thellohet hendeku i diferencës me socialistëve dhe demokratëve. Demokratët nuk kanë asnjë shpresë që diaspora të jetë votë për ta, ose do jetë me një numër të papërfillshëm. Ndërkohë, Spaj, unë bëri përshtypje. Ka marrë du t'i kërkoj votën. Ndërkohë që kur nisin, le të themi, ende nuk ka nisur zyrtarisht fushata, se mund t'i kishe bërë këto takime për kërkesën e votës, sepse nuk ka shkuar atje vetëm si kryetari i Partisë Socialiste, por është dhe kryeministër apo jo. Pra mund t'i bënte në momentin që niste zyrtarisht fushata, ndërkohë që i ka nisur më herët, le të themi, këto kërkesa ndaj diasporës për kërkimin e votës. Sepse kjo ka një logjik taktike. Unë vetë kam qenë i përfshirë në fushatë elektorale dhe kam organizuar shumë tubime, madje edhe në New York, kam organizuar dy tubime të mëdha, besoj ju kujtohen, në Londër, në Bruxelles, në shumë qytete europiane. Çështja është që fushata në diaspor ka kosto kohore dhe duke qenë se është një kosto kohore shpenzim energjie dhe hapësire kohore për një kryeministër, ai paraprin për të mos e bërë këtë gjatë muajit fushatës elektorale. Pra e realizon fushatën diaspor para se të shkojnë fushatë elektorale me qëllim që fushatën elektorale ta shfrytëzojë për aty ku është thesi më i madh i votave, që është brenda në Shqipëri. Pra mendoj që ai do ta konsumojë tërësisht jashtë kufive të Shqipërisë. E para, e dyta, po ta vini re, Rama që në fillimet e ti dhe është një lloj miksimi
ideologjisë internacionaliste me atë nacionaliste, që do të thotë njeri që formatohet si pas audiencës së ndryshme. Kur është në BE, Rama prezentohet si internacionalist, sepse është dhe pjesë e internacionaliste socialiste. Kur është në diaspor, apo kur është në Shqipëri, ai vesh kostumin e nacionalistit, duke filluar nga fushata e 2013-ës me përfaqësuesit si imazh të rilindjes, dhe deri tek fushata kuqezi, plisat të tjerë që ka marrë çdo element të patriotik dhe nacionalist për të tërhequr, pra maksimalizuar votën, dhe duke tërhequr po ta vësh re edhe vota nga krau i djathtë, të cilat Partia Demokratike me humbjen e kauzave të saj ka humbur bazamentin. Çfarë do të thotë ka humbur bazamentin? Demokratët, përveç bastioneve si lokalitete, kanë humbur dhe shtresat që e themeluan. Socialistët i kanë marrë rinin, socialistët i kanë marrë studentët, socialistët i kanë marrë diasporën, socialistët i kanë marrë qytetet, socialistët i kanë marrë të përndjekurit politik, socialistët kanë marrë dhe ish-pronarët. Pra, të gjitha këto gjashtë shtresa, të cilat krijuan Partinë Demokratike në themelimin e saj, tashmë nuk i përkasin më asaj partie. I kanë shkuar me të majtët, kanë shkuar me socialistët. Po, ka shkërmoqur në bazament themelet e veta. Dy pyetje, po shkurtimisht të tre minuta kemi. Pra, dhe duhet të jenë koncize edhe përgjigjet. Gjatë gjithë fjalimit të ti, duket sikur Shqipëria me Ramën ka nisur nga viti 0, e gjetëm Shqipërinë rrugëve, dhe tha dhe deklarata të tjera. Shiko, unë nuk mendoj që Shqipëria ka filluar në vitin 0, në vitin 2013. Për kundrazit, tash unë jam nga ata të cilët nuk mendoj që demokratët janë e keqja e këtij vendi, e shqiptarëve dhe socialistët janë e mirë. Nuk mendoj që demokratët janë djalli dhe socialistët janë enjë. Unë mendoj që qoftë demokratët, qoftë socialistët janë shqiptarë. Janë shqiptarë dhe nuk kanë një diferencë, qoftë ideologjike, qoftë karakteri, qoftë integriteti. Mendoj që aq sa janë të ndershëm demokratët, aq janë dhe socialistët, dhe anasjellta, aq sa janë të korruptuar demokratët, aq janë edhe socialistët, nuk kanë diferenca të mëdha. Pra, peshorja është kush vjen më shumë, kush vjen më pak, apo kush ka njerëz të ndershëm nga dy krahat në kategori. Çështja thelpsore është që këta sulmojnë politikisht kundërshtarët për gabimet e tyre. Unë mendoj që Partia Demokratike ka pas periudha të lavdishme, por dhe periudha të errta, të cilat nuk zhbohen dhe nuk riparohen dot më. Kush janë ato? Le të themi, çështja e pronës ka qenë një tradhti kombëtare dhe është një nga krimet më të rënda që është bërë ndaj interesave të kombit shqiptar dhe pasurive kombëtare. Pse? Se nuk ka qeverisje as socialiste, as fashiste, as naziste që e bën ligjin e demokratëve për mos kthimin e pronave të pronarëve apo shkatrimin e uzinave, fabrikave, trajtimin e tronës publike, nxjerrjen jashtë kontrollit të territorit dhe sigurisht që këto janë probleme. Okay. Duke mos mohuar edhe shumë arritjet demokratëve, si demokratëve siç ishte antarësimi NATO, futja në Schengen. I ka sfumuar, po thoni. Po, spa ju dhe i pyetje tjetër, po shkurt lutem vetëm 30 sekonda. Pa. Rama tashmë ka dalë me sloganin: "Më votonin 2025-ën për Shqipërinë 2030." Por zgjedhjet e 2025-s janë 4 vjeçare, që do të thotë do të kemi zgjedhjen 2029-ën. Pra, me këtë slogan ai kërkon dhe dy mandate tjera. Sepse një fitore e thellë e socialistëve në 2025-ën shkërmoq dhe shpërbën përfundimisht Partinë Demokratike të një Sali Berishe 81 vjeçar, i cili është me 5 dosje penale, i cili është 81 vjeç dhe në vitin 2029 nuk do jetë lider më i asaj partie dhe ajo parti do shkoj drejt shpërbërjes duke krijuar një handikap shumë të madh për krijimin një opozite të re, e cila do ta ketë të pamundur, sado e fuqishme që të krijohet në vitin 2026-2027, që të krijojë rotacion politik në 2029. Pra, sado që të jetë një
forcë re politike, nuk mund të vinë 2029 dhe të marrin 71 deputet, 51%. Pra, mund të forcohet dhe ty me 30-40 deputet, po për sëri, pra, një fitore e fejlë e socialistëve në 2029 është ura dhe trampolina që i garanton mandatin e 5 në 2029 socialistëve. Spaj, unë të falenderoj shumë për këtë analizë. Ishte kënaqësi.